Festivali ndërkombëtar i artit skenik dhe festival kanë ngritur si parin gjatë këtyre ditëve në Fier. Rreth 9 trupa teatrore nga qytetet ndryshme si Fieri, Tirana, Gjirokastra, Shkodra, Gjilani, por edhe rajoni i Puljas prezantojnë shfaqjet e tyre në këtë festival. Organizatorët Agron Xoxhe dhe regjizori Milto Kutali e konsiderojnë këtë aktivitet që zhvillohet jashtë Tiranës si një rizgjim të teatrove lokal, ndaj të cilit vëmendja po rritet jo vetëm nga artistët, por edhe nga publiku. Për ta, turnet lokal janë një domosdoshmëri për të zgjuar dhe rikthyer vëmendjen e njerëzve tek ushqimi shpirtëror, nevojë veçanërisht në jetën kulturore të qyteteve të vogla. Nga 9 shfaqje, 7 do të shfaqen në Teatrin Bylis, ndërsa 2 prej tyre, Zostori dhe Rno për me tregue, do të shfaqen në Apolloni, në manastirin e Pojanit, ku është menduar që të zhvillohen edhe disa tryeza diskutimi mes profesionistëve të teatrit si Fadil Hysa, Nebi Islami, Mio Gjini, Josif Papagjoni dhe Aqif Mulliqi. Festivalin ngrit si parin me shfaqja këngëtare Tullace me regji të Spirodunit, për t'ja lënë me pas radhën shfaqjes Farsa e Kurorës, Erdhi Godoja. Zona e pritjes dhe La Serva Padrona, me të cilën prezantohet trupa teatrore e Budvës. Festivali DeFest 2019 mbyll si pari në datë 25 shtator.